أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نفرندريم أتى مدريم بتين ديم ذا فال كركيم بكيمة ذا لوت يتشوفشين بر محمد صلى الله عليه وسلم فاميلي نتي شوك تتي ذا جذ بسيم تارت شنديكين روغ نتي دين ديت نجوكيمت مليوني فيلمشت shprehje i falendrimet e përzemërta për rinin islamet të këtij qytetit të bukur afër liçenit të Ohrit dhe lidhjes së hoxhallarëve të Shqipërisë, të cilët janë munduar që nëpërmes këtij takimi dhe këtij tumimi të manifestojnë dashurinë e thellë dhe të madhe që kanë për profetin ton të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe që të regojnë në anën tjetër mënyrën e denjë, mënyrën se si duhet musliman të veprojnë në momente kur provokohen me fenomene, me ndodhi, me raste, me incidente të ndryshme që ndodhin herë pas herë. Allahu në lusim që të shpërblen iniciatorët dhe juve të nderuar të pranishëm që e keni zbukuruar dhe e keni storisur dhe keni dëshmuar interesimin tuaj për të njohur qëndrimin e dietarëve musliman ka shikti fenomenit dhe për të njohur për së afërmi disa veti dhe tipare dhe karakteristikat të pejgamberit ton profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe pasi që undan pjesë e sqarimeve që mos përsëritemi, do të flasim për shkakun e këtyre provokimeve dhe mënyrën e reagimeve tona. Fatkesisht, muslimanët ballafaqohen me kësaj lloj provokime herë pas herë. Viti 2005 është i njohur për karikaturat që i bën kundrejt figurës gjigante madhështore të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe atëherë kishte reagime të lloj-llojshme dhe ndryshme. Dhe nuk kaluan shumë vite, përsëri u ballafaquam me një orvatje dhe tentativë për të përballt dhe për të manifestuar urrejtje dhe mbledh kundër figurës gjigante madhështore të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe edhe atëherë edhe tani parashtrohet pyetja, a thuvall, ku buron ky mllëf? Ku buron kjo iniciativë? Ku buron ky lloj i këtij i të menduarit? A mund të justifikohet? A mund të arsyetohet? A ka ndonjë kuptim logjik për këtë që e bën një grup i vogël i njerëzve? Dhe normalisht të gjithë na, duke menduar rreth fenomenit dhe zakonisht ata që i hulumtojnë fenomenet, i hulumtojnë edhe shkaqet, origjinën nga buron. Dhe bëjmë një retrospektiv asaj që ndodh sot në botë. Andaj kur na gjendemi para një grumbulli të madh të njerëzve që e kanë bërë pjesë të kulturës të shajnë Zotin, edhe në fjalorin e përditshëm e ndëgjon një lloj të tillë të sjelljes së ulët dhe jo morale. Kur e ndëgjojmë vazhdimisht se thuren poezi apo mbahen fjalime apo organizohen drama apo filma për të poshtërsuar dhe për të bartë figurat të shumë pejgamberëve, jo vetëm të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kur shohim se mungon një veprim juridik i cili do të sankciononte vendimet dhe veprimet e këtilla, sikur se është bërë për shembull me ligjin për antisemitizëm, kur mungon një urë e komunikimit të mirëfillt mes feve civilizimeve dhe një debat i hapur mes feve dhe civilizimeve të ndryshme në lidhje me shenjtërit e feve të caktuara, atër e kuptojmë dhe thotë se në mungesë të këtyre, në pranitë të këtyre elementeve, në mungesë të kundërtave, vjen edhe shfaqet një grup i vogël i njerëzve që në këtë formë sillen apo e shprehin mllëfin dhe hidrimin e tyre mbi figurën gjigante madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë shkak u themi atyre, nëse
dikush dëshiron të gjykojë një njeri, ai patjetër duhet të ketë njohuri mbi sfondin e tij kulturor. Mentaliteti perëndimor e ka të vështirë të paramendojë një person apo një të ri që nuk ka lidhje intime paramartësore. Për këtë gjë, ata fokusohen në mediat e tyre në promovimin e kësaj kulture dhe kjo është evidente dhe shihet. Andaj gjithashtu një pjesë e tyre e ka të pamundur të kuptojë pastërtinë, nderin, moralin dhe turpin sipas sistemit edukativ islam. Dhe rrjedhimisht e ka të paqartë se si me miliona njerëz e duan një person, e pasojnë atë, e mësojnë biografinë e tij, flasin për të, e dëgjojnë emrin e tij në ezan që 1500 vite më radh, kjo për shkak se ata kret e marrin këtë si një histori e kaluar dhe që nuk ka ndikim në të tanishmen tonë. Në perëndim, një perëndimor nuk mund të imagjinon dot një njeri që tërë jetën e tij ka kaluar me ndershmëri. Nga se në krahasim me dietarët dhe filozofët që kanë themeluar mendimin bashkohor, gjejnë dallime të mëdha ndërmjet jetës së tyre dhe jetës së profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sikur të meditonim fundin e tyre pak, do zbulonim se shkaku i qëndrimit të tyre kashi profetit ton është i padrejtë dhe nuk mund krahasohet me qëndrimin e tyre ndaj njerëzve të shenjtë të tyre apo filozofëve të tyre. Dhe për këtë shkak, do të përmendim disa figura që janë bartës të mendimit bashkohor që dominon sot në botë dhe shohim fundin e tyre dhe mënyrën e jetës së tyre për të kuptuar dallimin e madh mes tyre dhe figurës markante, gjigante të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Aristoteli, në pamundësi të njohjes së shkaqeve të interpretimeve detare, e hodhi veten në det dhe u mbyt, bëri vetvrasje. Sokrati u akuzua për hermetizëm dhe ushtim të homoseksualizmit me nxënësit e tij, andaj edhe u ekzekutua. Platonin e akuzoi shteti për tradhti, andaj edhe e la të lirë të zgjedhë mënyrën se si do të ekzekutohet, të cilën ai e paraqeu të jetë me helmim. Descartes, filozof francez dhe themelues i doktrinës së dyshimit, vdiq i helmuar nga dora e një prifti katolik. Hobsi, ideatori i doktrinës së interesit individual, vdiq në rrethana të paqarta. Freudi, për shkak të depresionit të vazhdueshëm, kishte tentuar disa herë të vetvritej. Baconi, Francis Bacon, themelues i doktrinës materialiste në filozofinë evropiane, ishte gjukatës ndërsa u akuzua për mitmarrje. Nietzsche, mendimtar i famshëm gjerman, ishte viktimë e shturjes morale. Depresioni i kishte shoqëruar këta njerëz gjatë tërë jetës së tyre. Ndërsa jo rallë, bartej i dehur ky njeri apo të këtillët në shtëpit e tyre. Andaj, edhe fond Nietzschea konkretisht vdes në spital të shmendurish për shkak të smundjive psiqike. Dhe, kur i kemi parasysh këto njerëz dhe këtë përfundim, e kemi shumë vështirë të kuptojmë pastaj ndershmërinë dhe moralin e lartë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, gjë për të cilën do të flasin bashkë biseduesit e mi në fjalimet dhe ligjërimet e tyre. Dhe për këtë shkak, kur e kuptojmë këtë prapavi, atë na bëhet e qartë se kjo nuk është radha e parë dhe nuk do të jetë radha e fundit. Nëse shikojmë historinë e njerëzimit dhe historinë islame në veçanti, do të shohim se kësi orvatje dhe tentativa ka pas edhe të kaluarën, shekuj më radh. S'ka qenë e para dhe nuk do të jetë e fundit. Por ajo sikur se thënë dietarët musliman bashkohor, nëse ne hidhrohemi për ofendimet dhe për barqen e figurës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hidhrimin ton duhet ta manifestojmë ashtu siç na mëson edukata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sjellja dhe morali i tij. Dhe për këtë shkak, reagimet tona kundrejt këtij fenomeni që përsëritet her pas here në forma të caktuara ose të ndryshme, duhet të jetë manifestim i pakënaqësisë tonë, i revoltës tonë, i hidhërimit tonë me këto ofendime dhe provokime në mënyrë të qetë, paqësore dhe konform ligjeve ndërkombëtare. E dyta, njohja më thellë dhe nga afër e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për të gjitha shtresat e shoqërisë, atyre që e besojnë si profet, po edhe atyre që nuk e besojnë, le të lexojnë biografinë e tij dhe le ta njohin për nga afër, pastaj
ndesh e ndjekin, ndesh e refuzojnë. Sepse edhe në kaluarën kur kishte kësi lloj manifestime të ofendimit dhe përbaltjes së figurës së tij, dietarët musliman e nxjerrën një parullë e cila është shumë e saktë dhe thanë po ta njihnin do ta donin. Andaj përderisa nuk e njohin, andaj edhe e kanë një energji negative që në këtë formë të tentojnë ta përbartin figurën e tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është më së vërtetë, sepse njeriu është armik i asaj që nuk e njeh. Dhe shpeshherë në debatet tona mbrenda trungut shqiptar, anë mban kufive kur ndodhin dhe një paragjykim që ndodh tek një pjesë intelektuale tek shqiptarët kundrejt islamit dhe muslimanëve vjen si rezultat i mungesës së informatave dhe i ignorancës mbi parimet e fesë islame dhe në këtë rast konkretisht mbi biografinë, jetë përshkrimin e figurës së madhe të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej forma të reagimit është organizimi i simpoziumeve mbi figurën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, sikurse është edhe ky organizim, edhe do të ishte e drejtë kërkojmë edhe ne si ligjërues, por edhe të pranishmit në këtë sallë, që ky simpozium të bartet edhe në qytete tjera, edhe për së afërmi të informohen mbi figurën e këtij burri të madh, emri i të cilit lakohet fatkeqësisht nga një grup shumë i vogël i njerëzve në kontekst negativ. Shpërndarja e librave dhe fletushkave që flasin për këtë figurë, përhapja e fjalëve, qëndrimeve të këtij burri të madh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në internet, në rrjetet sociale, e-maila, forume, liste kështu me radhë, ndjekje e mësimeve dhe rrugës së tij në jetën personale, familjare dhe shoqërore tek ata që besojnë se ky njeri është profet i Allahut dhe se ka sjell me vete udhëzimin nga Zoti dhe se ndjekja e udhëzimit të tij i sjell lumturi njeriu në këtë jetë dhe normalisht shpëtim në jetën pas vdekjes. Përgatitje e emisioneve dokumentare, filmave të animuar dhe emisioneve të tjera televizive në lidhje me figurën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht refuzojmë vazhdimisht mënyrat e manifestimit të mlefit dhe hidhërimit ku përdoret dhunë dhe agresivitet, sidomos kundër atyre që s'kan lidhje me fenomenin, që fatkesisht media tona nuk janë të drejta kur e paraqesin lajmin. Kur bëhen protestat agresive dhe dhunshme në disa qytete të botës islame, mediat në mënyrën më të zhurmshme e mbulojnë të rrësisht atë ndodhi, kurse kur dalin njerëz të ndryshëm nga shoqëria perëndimore me pankarta dhe parulla duke thonë se unë jam i krishterë, por unë nuk jam dakord me ata që kanë bërë këtë film, dhe më thonë rral, mediat nuk gjenë media cila e mbulon edhe këtë qëndrim i cili dhe më thonë vetëm se është bo i shumë në rjetet e socialet e internetit që ata kanë manifestu. Apo, kër mbohan protesta të përbashta mes muslimanve dhe krishterëve në vendet të ndryshme të botës islame kundrit këti filmit ofenduos, gjithashtu ajo nuk gëzon mbules mediatike të mjaftueshme për medjave tona lokale. Apo, kur ngriten fise krishterët e tëra në shtetet të caktuara të botës islame që dalin dhe kundërshtojnë, do thot kategorikisht këtë formë të përbardjes e figurës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu nuk gëzon mbules mediatike që na jep të kuptojmë se ka një tendencionizëm të pa arsyeshëm dhe të pa justifikueshëm për një grupit të caktuar të medjave që në vend se ta shërojnë problemin, ata i hedhin edhe më tepër, domethënë benzin problemit, të normalisht shkaktojnë shtimin e revoltës dhe shtimin e veprimeve agresive dhe që mund të jenë të dëmshme për shoqërinë ku na gjendemi dhe jetojmë. Dhe për këtë shkak në shumë raste, në debatet e shumta dhe kontaktet e shumta me gazetarë dhe politikanë të ndryshëm, u kemi thonë se nëse mund të shërohet ndonjë fenomen dohet i ekstremizmit në keq kuptimin e fesë, të parët që mund të shërojnë atë janë hoxhallarët dhe dietarët musliman. Nëse dëshirojmë për një met të shërojmë ato fenomene të gabuara dhe dukuri jo të shëndetshme që mund paraqiten her pas here për individëve të caktuar në shoqëritë tona. Mirë po, si duket, vazhdimisht po ndodh se
ka qarqet caktuara që i frinë këtyre ndodhive dhe i zmadhojnë dhe japin kahet të caktuara për të shqetsuar opinionin publik të përgjithshëm, do thot meksi lloj veprimesh edhe provokimesh që njerëzit mos jenë të qetë të rahatshëm në vendin ku ata jetojnë dhe të bëhet pengesë për të kuptuar një pjesë e caktuar njerëzve të vërtetat do thot që i ka sjellë me vete nga Allahu i fuqishëm Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu do si do të veprim tonin ka shkëtyre fenomeneve i ftojmë të gjithë mediat, shoqatat jo qeveritare, sektorin civil, përfaqësit diplomatike, institucionet e ndryshme të shteteve ku na gjendemi dhe jetojmë që çdo herë të mundohemi së bashku të zgjedhim problemet që shfaqen shoqërinë tonë dhe duke mos i lënë hapësirë askujt të keq informon dhe keq interpreton apo keq përdor fenomenet dhe rastet e tilla. Andaj do të ishte e ndershme edhe prej institucioneve shtetënore të inisin iniciativa të përbashkëta me bashkësinë islame, komitetin musliman, organizatat e ndryshme që së bashku të tregojmë figurën gjigante madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe që të orientojmë rinin ton që energjin, potencialin që e kanë ta orientojnë në kahjet e duhur që të kthehet ajo në një forcë progresive në vendin dhe qytetin ku jetojmë na, nëse ja lëmë secilit në mënyrë të vetme të jetë kontributin e vetë, nuk do të jetë e mjaftueshme për të zgjidhë problemet që na shfaqen dhe për t'i dhënë kahjet e duhur zgjidhjes së këtyre problemeve. Mendoj se në këtë formë, në mënyrë shumë të shkurtër, mund ta paraqesim këtë problem duke lutur Allahun e fuqishëm vazhdimisht që do thotë të na jep urtësi dhe të na jep turi të mjaftueshme e cila na ndihmon që në mënyrë të saktë dhe të duhur të zgjedhim problemet e kësaj natyre që shfaqen në vendin tonë. Normalisht se figura e madhe e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është e mbrojtur nga vet Allahu dhul xhelal dhe kështu që vazhdimisht kur ka tentativa për të përbartë figurën e tij dalin musliman dhe jo musliman për të mbrojt atë, andaj edhe shkrimi që u publikua para 3-4 ditësh në gazetën prestigjioze The Guardian, do thot edhe ishte qëndrimi i Montgomery Wattit, njëri prej orientalistëve të njohur, se do thot këtë ai fen nuk ka lidhje as pak me të vërtetat e njohura ndërkombëtarisht mbi figurën gjigante dhe madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ishte gjithashtu një kontribut i asaj gazete dhe asaj gazetarës që kishte bërë këtë shkrimin, do thot dhe këtij orientalistit për ta zbutë tensionimin e mundshëm që mund të krijohet prej këtyre rasteve dhe fenomeneve. Edhe një herë përfund ju falenderoj juve që ishit pjesëmarrës në këtë do thot tubim dhe organizatorët për këtë tubim që është një formë dinjitoze për të shpreh dashurinë tonë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe për të reaguar ndaj tentativave për të përballt dhe ofenduar figurën gjigante madhështore të tij sallallahu alaihi wasallam. Zoti ju shpëlbej. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.